Jo vetëm Turqia, por edhe Gjermania po i qëndron Kosovës në krah. Kryetari Komisionit për Punë të Jashtme në Bundestagun Gjerman, Michel Roth, ka thënë se ai ka shprehur edhe direkt presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić shqetësimin që ka Gjermania karshi Beogradit zyrtar, për shkak se vet Vučić dhe pushtet mbajtësi të tjerë kanë akuzuar rënd shtetin Gjerman për shkak se bashkë me Ruandën përpiluan rezolutën që shpalli 11 korikun ditën ndërkombëtare të përkujtimit të gjenocidit të Srebrenicës në Bosnjë dhe Hercegovinë. Roth ka thënë se në takimin e sajentës pyeti Vučićin se do t'i përmendët ta dëgjoj Serbinë në bashkimin e Europian dhe nëse po, si do të ndodhë kjo. Po, ashtu politikani i SPD-s theksoi edhe shprejën e shqetësimit të ti rreth fryrjeve që janë bërë popullit të Gjerman ditve të fundit. Deputeti Gjerman shtoi se masakra e Srebrenicës në korrik të vitit 1995 është gjenocid. Politikanët duhet të ulin emocionet. Në vërtim do i themi zhvillimeve politike në vend ku kjo javë